Nuk kemi pse as të fetishizojmë, as pse të adhurojmë të huaj ndërkombëtarët, se cili duhet gjykuar si pas rrethanave, përvojës, veprimeve, vendimeve, sepse Euleksi është në Kosovë, s'ka asnjë nga ashtu quajturit peshqit e mdhenjë në burg në Kosovë, Euleksi ka tagrin, veproj aty, Maria Bamja, nëse ju kujtohet, prokuroria angleze, doli dhe denoncoj korrupsionin brënda Euleksit. Dhe është prokuroria e dytë që denoncon korrupsionin brënda Euleksit. Kështu që unë nuk e gënjej vetën të mendoj që mishën se dikush të vjen qoftë dhe nga vënde aleate për të nëndymuar automatikisht është i pastër edhe nuk korruptohet. Kemi par edhe në Shqipëri dhe në Kosovë që po korruptohet nga njëherë edhe më kej se këta tanët. Por unë duat të ngrej disa pyetje dhe që janë dhe në formë propozimesh, se nuk duat merem me komplot kush ka dëshirë letë meret, për mua gjëja është e qartë, nuk është qështë e komploti, është qështë e për shumë në Shqipëri munges hapash. Pse Shqipëria ende nuk kanë zirë një rezolutë për gjenocidin e Kosovës? Një, dy. Pse nuk grumbullon faktet bashkë me Kosovën për paraqitur dosjen në Këshillin Evropës, në Këshillin Evropian, aty ku Dick Marty paraqiti dosjen e vetë të rreme, që me pretendimet e Serbisë dhe të Rusisë, pse Shqipëria, kemi delegacione në Këshillin Evropian, pse Shqipëria sot e kësaj dite nuk ka paraqitur një dosje, një kërkes, një raport për gjenocidin e Serbisë ndaj shqiptarëve. Dhe base kemi një përgjigje, mund të ngrejë pyetje, mund të ngrejë si pyetje retorike, sepse tani shoh aktualitetin politik dhe kuptoj që nesër mbahet takimi me Mini Schengen. Midis Ramës, Vučićit, Zaevit, kanë thirrur me vrap edhe Hotin, e Kosovës që një, më pak se një vit më herë thoshte nuk do marr pjesë kurrë në Mini Schengen, që është gjithë ky ngut. Kur Mini Schengen i zëvendës kryeministri i Kosovës na tha para pak muajve ishte projekti i administratës Trump. Administrata Trump nuk është më, po humbet pushtetin deri në 15 janar, e dim që do kemi një administratë tre. Çfarë është ky nguti i qeverisë Rama, i kryeministit Rama për ta futur dhe Kosovën valle në këtë projekt për mendimin tim? Shumë, me shumë problematik në dëm të interesave kombëtare, shqiptare, pikrisht në këtë moment. Pase kjo është pra arsyeja, që është kapur aq keq me Vučićin, ju po thoni me rënjën e Trump, bie dhe mini-Shengeni. Dorëzimin e një dosje për gjenocid që ka kryer Serbia në Këshillin e Evropës. Asgjë se pengon as atë, as opozitin që se ka bërë, se s'është vetëm Rama, edhe Partia Demokratika ka pas mundësin të bëjë se kanë bërë, asgjë si ka penguar përveç dëshirës për të patur mirë me një kriminal luftës si Vučićin. Kjo është e pa justifikueshme.